Të nderuara motra, të nderuar vëllezër. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë se vini në lajmet e orës 8. Me rastin e Fitr Bajramit, Xhamia e Villit organizon program manifestiv ku keni rastin të ndiqni. Lexim të Kur'anit, pjesë teatrale dhe ilahie të ndryshme. Në vijim do të shihni disa skena gjatë ushtrimeve. Dëshirojmë qasje të këndshme. Esselamu alejkum.